Përshëndetje për krejt juve, shumë knaqësi që sot me u rikthy në kanalin tim të YouTube-it, në vloga që në kom vendosë me i prezentu të jo, për përdiqmërin time, për projektet e mija, për krejt ato se jo që ka keni qefën e mesilë. Kom pas shumë kërkesa prej vlogut parë që e kom paraqit, e cila ka qenë pak si spontane, por nuk e kom pritë që ka me pas komente është mira dhe komplimente, edhe që e më ka shty që me po edhe një video tjetër, edhe prej plot pytjeve dhe për plot kërkesave, ajo që mas shumë t'i është kërku, ka qenë një përdiqmëria jam ja. Jo që nuk e kom cek në i herë, pasi që kom bo shumë intervista rrëthërje dhe stime ditës, por nështë njerës kanë qef me po diqka ma spontane dhe ma të thjeshtë dhe ma të offert me ato se që ka bëjone. Edhe nësot dhe e zgjodha pikrisht ditën e sotshme, pasi që sot i kam xhirimet e klipit, edhe shumë shpesh më kam pyet njerëz se kur kam xhirime a është e lodhshme apo është kënaqësi apo çysh e përjeton teatrit. Edhe unë kam nis prej tash, prej mbanesë, me tregu rutinën time se kur kam me bu klip tri, çysh më shkon çajo procedura në shtaj asoj, çysh bëna gati, çysh i zgjedhi veshjet. Qysh përshene, po të regoj prej fillimit prej veshjes, këto janë dy fustanat mija matinet, këto në dhomë për mjëmone, të cilë ti ko marë, janë fustana gjatë, por në këtë rras për natu në fustana shumë të thjesht, pasi që kam e po një në ambjent të Grand Dekorit, në lokalin e Grand Dekorit, të cilë është shumë i bukur edhe ka shumë lule, edhe në udashke një fustani thjesht i gjatë me një ngjyrë, mos me konë shumë i kompliku, mos e shumë i ronë me gurës e materialit ndryshme. Pjo të regoj këto, nëse ka muziku me të regoj dhe me fatë se që shka nejtë fustanat vesh, edhe shpesa që me po me bo zgjede në gabuar, pasi që mu këta dy më kam përqy ma shumë, më kam do të ma të përshtatë shumë para to se që ka po më duhet mu. Êshtë edhe kë, fustani i kërq, që me të regoj drejt, mu po më bëqen ma shumë kë, po më do për që po më shkan ma shumë me tenin, me flokt, me gjithë shka. Po si do qoftë, kër e vendosim detajet e fundit, me floke me grem, kemi me pa se cili për nashkon ma shumë edhe me skene dhe me ato tjerat. Qka tjetër marë zakonisht prej shpis, janë edhe këto gjerat të cilat neve femrat në ndimoj shumë. Janë hair extensions, apo zgjatjet e flokëve të cilat janë këtë rast me shnolla. Besoj që se cila femër, nëse ju se cila ka pas rastin me i vendos, i ka pa dhe e din paka shumë njëra që shë aplikohen, jenë shumë praktike. Edhe sëd i ko marë produktin e rritë salonit njomza, që është Gresa Hair, që jenë Virgin Hair, do me thonë flok të jarëzakonisht me kualitet të nalt, kene me pa dhe vetë që kur djenë si produkt i gashëm të salonit njomza, që do të vi shumë shpejt edhe ofër juve, kene me pa edhe jo sa të përshtatshmen edhe sa lidhen me flokur natural, pasi që jenë fije naturale të femrave. Edhe unë e kom vendosë që sot me i pas dy nuansa. Kjo ma e bardhe dhe kjo ma krem, për arsye që edhe flokët e mija tash e kanë një 2-3 gjyra mu kam bo, pasi që më ka dalë edhe roja që është pak ma e ertë, edhe nuk po du me dominu poshtë shumë e bardhe, nalë me kun me mbëllë, po me i përzisht të dyja. Se qysh po vendosim i bo flokët, ta shpejt, shihime të salonin njomza në bregun e djelit, edhe vi me foto, me video, se që shka me shku të talë dukja. Shihime. Edhe që ku ardhëm të njomza, kjo është hyrja e salonit, se dhe është dit e djel, është kuha shumë e mirë jashtë, edhe one po hi po bona gati. Sëta që a kemi njësë flokët mi bu, me gentritën, gentrita e lovë. Jemi të saloni njomza, dhe gentrita është të mi bu extensions jënë krytë, është të mi bu flokët e mija, treva, me figaro. Jemi në mes procesit, edhe që ka ndodhë ma tutje, e sheni tash. Thank you.
turn. Tash po shkojmë te Grimi. Tash po shkojmë te Grimi, te dhoma e Grimit. Grimi vetë se u kry. Kemi bërë kështu. Edhe këta qërpek janë të Grace Alashes. Është E-a. Qërpek të mi pas në vënu. Qërmi inicialin E. Mundri me gjithë të kësaloni njomza dhe me i porosit online. Edhe kjo është total luko. Shihemi për pak të vendi i gjirimit. Kemi orë të grande kure, të lokali, ku kene me bo gjirimin. Jemi këtu me Vision Median. Edhe Grejsa që është gjithë me mu. Që ke ka me kom skena dhe ku do këtë shumë. E kam i ma një shtovë. Pa, prej, diçka, shefe. Ti dashni, sa shumë jam mërzit.